Martiri shikues, për shëndetje, unë jam Flutura Kasa dhe do t'jemi bashkë në edicionin qendror të lajmeve këtu në Drita Televizion. Këto janë zhvillimet e ditës. Kryeministri i vendit Edi Rama i kërkoi bankave të punojnë për digitalizimin e shërbimeve financiare për të reduktuar qarkullimin e paraskesh në vend. Kreu i qeverisë i kërkoi Bankës së Shqipërisë që të ullheqë procesin, ndërsa i quajti sfidë strategjike për vendin inovacionin financiar. Digitalizimi i shërbimeve financiare është një nga prioritetet e qeverisë dhe për këtë Kryeministri Edi Rama i ka kërkuar Bankës së Shqipërisë ta drejtojë këtë proces. Në ytërisë me përfaqësuesit e bankave të nivelit të dytë, shefi ekzekutivit tha se Banka e Shqipërisë duhet të ketë me patjetër një mekanizëm supervizimi dhe të inovacionit dhe të ecurisë së punës me inovacionin. Kërkoj Bankës së Shqipërisë që ta udhëheqë këtë proces me shumë forcë, se edhe Banka e Shqipërisë duhet pa tjetër të bëj pjesën e vetë, duhet të udhëheqë këtë proces me shumë forcë dhe të gjitha justifikimet, të gjitha arsyetimet, të gjitha ato alibit që vinë nga prishja e zonës komfortit dhe që vinë nga prishja e një status quo-je të krijuar me vite, ne nuk i do t'i pranojmë. Çdo gjë që e bën një vend tjetër, s'ka pse nuk e bën Shqipëria. Kryeministri la edhe një detyrë tjetër, a i kërkoj marrën e hapave të cilët të diktojnë ullin e qarkullimit të parave kesh. Me këto sisteme, do më të shikojmë rënje reale të keshit në qarkullim, do më të shikojmë rritje reale të transparentës së paras edhe rritje reale të të ardhurave për vëndin, dhe këtë gjë ne duham të bëjmë në mirëkuptim plot dhe në pache. Në gjitha rastet ne këtë gjë do të bëjmë se zbënë. Sepse nuk mundet dot ta pranojmë inercinë e kësaj situate të tmerrshme. Digitalizimi i shërbimeve financiare, sidomos në dhënien e pensioneve përmes sistemeve të reja, duhet të rritet brenda aktiviti, tha Kryeministri Rama. Ne duhet të shikojmë ndryshim të shpejtë, duhet të shikojmë ndryshim të thellë, duhet të shikojmë ndryshim real, dhe duhet të shikojmë jo mbas disa vitesh, por duhet të shikojmë këtë vit pensionistë që marrin pensionet përmes sistemeve të reja, duhet të shikojmë bizneset që shesin me këto sisteme. Për Ramën, Shqipëria nuk mund të mbetet e mbyllur në raport me inovacionin në sistemin bankar, teksa teknologjia në zhvillimin e saj i jep vendeve mundësinë për të bërë kapërcime epokale në një kohë të shkurtër. Majoranca është tërhequr nga propozimi që përveç basteve sportive dhe kazinot të zhvillohen online. Gjatë diskutimeve në Komisionin e Ekonomisë, kryetari Eduard Shalsi tha se ky propozim do të lihet më njanë për momentin dhe se projekt ligji për lojrat e fatit online do të votohet duke përfshirë vetëm bastet sportive. Javën e ardhshme, Kuvendi i Shqipërisë do t'i hapë rrugë ligjit për lejimin e basteve online. Në Komisionin e Ekonomisë u diskutuan detajet e fundit të ndryshimeve. Në mënyrë që në datën 8 shkurt, si kundër është planifikuar edhe në kalendarin e punimeve, çështja të shkojë në seancë parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë. Mosha e pjesëmarrësve nga mosha 21 vjeç që ishte më herët do të ulet në 18 vjeç. Për të ulur kostot e kompanive që kanë lotarinë kombëtare në pikat e shitjeve me pakicë, nuk do të ketë nipte sekondare. Duke qenë se këto lojra kryhen dhe iniciohen blerjen e biletave në pikat e shitjes me pakicë. Pra, si për lotarinë kombëtare, ashtu dhe për bingo televizive, duke qenë se pikat e shitjes bashkëpunojnë apo do të bashkëpunojnë me lotarinë dhe aktualisht në bingo televizive, ka një nuis të tyre. Dhe nuk është nevojshëm që të hapi një nuis të tjerë, vetëm sepse shesin bileta bingoje apo lotarie, sepse ato përfshihen në shitjen me pakicë. Dhe ndjenin time, basi janë shfaqur dhe argumentat, ka një dakordsi. Një ide u hodh dhe për lejimin e kazinove online. Nëse binim dakord, dhe unë isha një nga ato, në fakt, për hapjen e derës edhe për kazinat online, duket që ndërhyrja për ta bërë një realitet një gjë të tillë është e vështirë në këtë situatë me këto amendime. Do duhej të prekeshim disa nene dhe të qartësohesh akoma dhe më mirë
procesi nëse do t'i hapnim udhën kazinove online. Unë personalisht nuk e kam fshehur idenë që përsa kohë ka një treg ilegal kazinosh online, ato duhet të jenë pjesë e re e ligjit. Po ashtu është kërkuar që për lotarin 40% e shumës së qarkulluar t'i kthehet lojtarëve si fitim. Instituti i Statistikave ka pranuar se ditën e djeshme ka rënë prej një sulmi kibernetik. Fillimisht ishte grupi Homeland Justice që reagoi në rrjetin social Telegram, duke njoftuar se ka ndërhyrë në sistemin elektronik të Instat. Megjithatë, në reagimin zyrtar, Instat thekson se nuk është prekur asnjë dhënë sensitive dhe janë parandaluar dëmet e mundshme nga ky sulm. Paqja e Institutit Shqiptar të Statistikave ka rënë prej sulmit të grupit të hakerave iranian Homeland Justice. Në një njoftim të bërë në rrjetin social, ky grup ka njoftuar se ka mundur që të hakerojë faqen e webit të Instatit duke marrë të dhënat. Mëngjesin e së intjes, faqja e Instatit është e paksesueshme në motorët e kërkimit të Google. Ky sulm kibernetik vjen në një kohë që Instat po përpunon të dhënat për censin e popullsisë zhvilluar në fund vitin e kaluar, nga ku pritet të mësohet numri aktual i banorëve të Shqipërisë, si dhe të dhënat e tjera të ardhura për fen, etnin e të tjera. Sulmi gjithashtu pohohet edhe nga ana i stat, i cili përmes njoftimit të shpërndar për mediat, thekson se të dhënat e censit nuk janë objektivi këtij sulmi, pasi janë të ruajtura në sisteme të tjera të dedikuara vetëm për këtë qëllim. Instat bën të ditur se ka reaguar me shpejtësi dhe profesionalizëm për të parandaluar dhe minimizuar dëmet e mundshme nga sulmi. Instat ka ndërprerë menjëherë lidhjet e internetit dhe ka aktivizuar protokollet e emergjencës për të siguruar mbrojtjen e të dhënave dhe informacioneve statistikore. Instat po bashkëpunon ngushtë me autoritetet kompetente për të hetuar dhe identifikuar burimin dhe motivet e sulmit kibernetik dhe gjithashtu për të rikthyer funksionimin normal të sistemeve të saj informatike dhe për të formuar masat e sigurisë kibernetike. Instat falenderon publikun për mirëkuptimin dhe mbështetjen e treguar në këtë situatë jashtëzakonshme. Eci me të tjera zhvillime, shtyhet seanca për Sali Berishën i cili ankimoi vendimin e SPAK për të mos lejuar ish-kryeministrin të marrë pjesë në kuvend. Vetë Berisha nuk ishte i pranishëm në sa dhe u përfaqësua nga avokatët Genc Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi. Gjatë një reagimi të shkurtër për media, Gjokutaj theksoi se shtyrja e seancave kryhet me qëllimin që Sali Berishës i dishet mandati i deputetit për mos marrje për 6 muajt e fundit në seancat plenare. GKKO do të vendos me 8 shkurt nëse do të lejojë apo jo Sali Berishën të jetë pjesë e seancave të kuvendit. Shkak është bërë firmosja e njoftimit për seancën e zhvilluar këtë të njëjtë për Jarkita Berishës dhe jo prej ish-kryeministrit. Sipas gjyqtares që ka fletëthirrja duhet të firmoset nga vetë personi në hetim për të vërtetuar se ka dieni që do të zhvillohet seanca. Për avokatët e ish-kryeministrit Berisha, vendimi gjyqtares Gjoka tregon qartë qëllimin politik të kësaj gjykate. Sipas tyre Vonesat kanë si qëllim Berishës të hiqet mandati i deputetit. Që qëllimi politik po realizohet në mënyrë rigoroze nga kjo gjykatë. Pse? Ju e mbani mend që në kohën e marrjes masave të sigurimit të fillim në tetor për zotin Berisha, masat ishin të pakomunikuara dhe ata i konsideronin të komunikuara dhe të ekzekutuar vendimin. Sot ndodhe kundërta. Ndërkohë që fletësia ka firmosur e bia e zotit Berisha dhe ka një raport të policisë që zoti Berisha ka marrë dieni, gjykata nuk e konsideron këtë si të njoftuar dhe e shtyn seancën. E gjithë shtyrja e seancës është për të vonuar, siç caktoi edhe data mas 10 ditësh, është për të vonuar gjykimin e kësaj kërkese, sepse i vetmi qëllim i kësaj gjykate dhe atyre edhe politikës që fshihet mbas saj është djegja e mandatit të deputetit zotit Berisha. Sipas kushtetutës, nëse një deputet nuk paraqitet pa arsye për 6 muaj në kuvend, i hiqet mandati. Ndërkaq në seancë, avokatët kërkuan dhe përjashtimin e gjyqtares së çështjes Irina Gjoka, pasi sipas tyre po kryen shkelje në procesin ndaj kryeministrit. Kjo gjykatë sot mori dhe kërkesën e për përjashtim të gjyqtares Irina Gjoka, është kërkesa e katërt që bëhet për përjashtimin e saj, ajo nuk dëgjon. Sot ishte një qëndrim jo me dy standarde, po i shtatë fisht.
Prej 30 vjetori, Cali Berisha I qëndron në masën e arrestit. Në mesin e muajit janar, avokatët I kërkuan spakut që japin leje për të kryer detyrën e parlamentarit, por në datën 19 janar, prokurorët e refuzuan shkasolli dhe ankimimi në gjykat. Në GKK përfundon shqyrtimi I dosjes për Fredi Velerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë I Marës, I pandehur për akuzën e blerjes së votave. Pas ju dëgjua dëshmia e specialistes së burgjeve, seanca u shty por me datë 13 shkurt, ku pritet që SPAK të jap konkluzionet e veta. Mbrojtja e Fredi Belerit ka përfunduar argumentet në seancën nisur ndaj tij për blerjen e votave. Në seancën e kësaj të njëjtë u sqarua dhe situata me dëshminë e penalitetit ku specialistja e drejtorisë së burgjeve sqaroi situatën. Sipas saj, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka marrë informacion se kandidati fitues I Bashkisë së Marrës ka qenë I dënuar, pasi dokumentet janë kërkuar me historik të plot, por në printim nga gjendja civile rezultoi I rehabilituar. Sipas avokatit të Belerit, specialistja e drejtorisë së burgjeve nuk ka qëndrueshmëri në deklaratat e saj para trupës gjykuese. Eugen Gjyzari tha para gazetarëve se procesi ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës është I parregullt dhe po zgjatet në mënyrë që çështja të mos shkojë në Strasburg. Gjykata I kërkon drejtorisë, drejtorit përgjithshëm policisë I kërkon informacion lidhe me pagesën e Arsen Ramës. Dy herë drejtoria e përgjithshme policisë refuzon të I përgjigjet gjykatës me arsyetimin se është sekret. Pra, kur nuk I përgjigjen kësaj gjykatës më të lartë, mendohen e mbajnë sekret këtë informacion. Jo padyshim e mbajnë sekret sepse po të provohet që është paguar më mbrapa datës, është pagimi dëshmitarit, është vepër penale dhe për këtë duhet ushtronin ndjekje penale, por që e bën procesin më shumë të palishëm, për folur aty në sallë prokuroria, gjykata shef prokurorin sy, nuk kanë guximin të marrin asnjë provë posilla leje prokuroria. Kjo është situata në gjyq dhe ne për shkak të para burgimit të stërzgjatur gjatë zotit Beleri hoqëm dorën na disa tjera se duket qartë që ata duan ta dënojnë edhe për t'ia mundsuar detyrën për të ikur më tej. Tashmë do të jetë prokuroria që në seancën e datës 13 shkurt do të kërkojë masën e dënimit, më tej do të jetë gjykata që do të japë vendimin. Prej datës 13 maj Fredi Beleri, I cili fitoi zgjedhjet për kryetar bashkie në siglën e Bashk Fitojmë, qëndron në burg. Disa qytetarë kanë protestuar ditën e sotme para gjykatës kushtetuese në mbështetje të kryetarit të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Me pankarta në duar, qytetarët kanë kërkuar që kjo gjykatë të respektoj vullnetin e qytetarëve dhe të lejoj Belerin që të betohet. Një grup qytetarësh të mbështetur nga shoqata Omonia protestuan para gjykatës kushtetuese në mbështetje të kryetarit të zgjedhur të bashkisë Himar Fredi Beleri. Me pankarta në duar ata kërkuan nga gjykata që të respektohet vullneti I qytetarëve dhe Beleri të lejohet të betohet si kryebashkiak. Dhunimi I rënd që po I bëhet kryetarit të zgjedhur, mos lejimi I tij për të betuar dhe për të marrë mandatin si pjesë e procesit kushtetues të zgjedhjeve të qeverisjes vendore, na ka sill sot për para gjykatës kushtetuese. Para burgimi I ti, I pa shembul dhe këto 30 vite të demokracisë, cënimi rënd I prezumimit të pafajsis, gjykimi I ti jo ligjor dhe politik, na ka sill po ashtu për para të nderuarve gjykatës kushtetuese. E nderuar zonja kryetare gjykatës kushtetuese, ju keni kompetencë për të nxjerrë një datë për gjykimin e kërkesave, e disa kërkesave që ka bërë zoti Beleri. Ankimimi ndaj masës së paligjshme të sigurimit në institucion e paraburgimit ka 4 muaj që është përpara jush dhe akoma nuk ka një datë për gjykimin e tij. Ne kërkojmë drejtësi për kryetarin e zgjedhur. Gjykimi I shpejtë dhe arsyeshëm është pjesë e drejtësisë, që të mos pengohemi në rrugën tonë për ta kërkuar drejtësinë institucionet europiane. Protesta vjen pas vendimit të formës së prerë nga gjykata apelit të posaçëm që rrëzoi kërkesën e Belerit për t'u betuar. Pas këtij vendimi në një deklaratë për mediat, Beleri tha se në gjykatën kushtetuese ka depozituar disa kërkesa dhe pret që t'i marrë në shqyrtim. Kryebashkiaku I zgjedhur I Marrës vijon të gjykohet me akuzën se ka bler vota në zgjedhjet vendore të 14 majit. Treguesi I ndjesisë ekonomike ka shënuar rritje të besimit për bizneset dhe konsumatorin në sektorin e industrisë dhe tregtisë. Konsumatorët vlerësuan me rënje parashikimet për situatën e tyre financiare dhe ato ekonomike të vendit në të ardhmen.
Rritimi i Bankës së Shqipërisë për muajin janar tregon një orientim tjetër të ekonomisë shqiptare, shtyllat kryesore të së cilës kanë qenë ndërtimi dhe shërbimet, referuar ndjesisë ekonomike, e cila është luhatur me një rënje prej 1.8 pik, e ndikuar nga sektorët si ndërtimi dhe shërbimet, industria shënoi një rritje me 4%, pasi bizneset e këtij sektori u shprehen më optimist për kontratat porositëse nga eksportet dhe gjendja e prodhimit aktual. Treguesi besimet në ndërtim rame 8.6%, i përcaktuar kryesisht nga vlerësimet në rënje për aktivitetin aktual, kjo për shkak të kosteve të larta të materialeve dhe lëndës së parë. Besimi në shërbim rame 5.2% në janar, ku kontribuan vlerësimet më pak optimiste të bizneseve, si për ecurinë aktuale të aktivitetit të tyre, ashtu edhe për nivelin e kërkesës. Sa i përket besimit konsumator, ai regjistroi një rënje me 0.9%. Konsumatorët vlerësuan me rënje parashikimin për situatën e tyre financiare dhe atë ekonomike të vendit në të ardhmen. Nga ana tjetër, vlerësimi i tyre për blerje në shuma të mëdha u rrit lehtë në muajin janar. Mesatarja mbi 8 e lëndëve kryesore për të gjithë aplikantët për në shkollën e magjistraturës nuk do të jetë më e nevojshme. Ka qenë pikërisht magjistratura e cila ka njoftuar lehtësimin për prokurorët dhe gjyqtarët e ardhshme, ndërsa kjo ka sjellë reagime të shumta. Bordi i shkollës së magjistraturës ka vendosur të heqë mesatarën për hyrjen e studentëve në institucionin që përgatit gjyqtar dhe prokuror të rinj. Prej fillimit të këtij institucioni në vitin 1997, shkolla ka pasur si kriter bazë për pranimin e studentëve që të kenë notën e lëndëve kryesore mbi 8. Bordi në një njoftim të konsideruar të rëndësishëm dhe të shpërndarë të mërkurën e kësaj jave, thotë se në mbledhjen e datës 29 janar 2024 u vendosë të ndryshojë rregullin e kriterit të mesatares së lëndëve, duke hequr kërkesën për notë mesatare mbi 8 të lëndëve kryesore. Pra çdo kandidat që aplikon të pranohet nga magjistratura nuk do duhet që të ketë një mesatare mbi 8 të notave për lëndët kyçe të formimit juridik, si e drejta civile dhe detyrimeve, e drejta penale, procedura civile dhe ajo penale, e drejta administrative apo dhe ajo kushtetuese. Ende është e paqartë se përse është marrë një vendim i tillë nga ana e shkollës së magjistraturës dhe nëse kjo lidhet apo jo me mungesën e gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistemin e drejtësisë, pasi pjesa më e madhe prej tyre janë larguar nga vettingu. Edhe pse bëhet fjalë për një kriter vetëm në fazat e aplikimit, pasi pranimi përfundimtar do të bëhet pas provimit të testimit të njohurive. Shqetësuese mbetet fakti nëse këto ndryshime të reja do të ndikojnë në cilësinë e futjes në sistemin e prokurorëve dhe gjyqtarëve të kualifikuar. Do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me vranësira kalimtare të cilat do të jenë të pranishme thuajse në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -2°C, ndërsa ajo maksimale do të jetë 13°C. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare nga 1 deri në 2 m/s në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijon dallgëzime të lehta deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe ajo maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 5 deri në 13°C. Kukës -2 deri në 2°C. Peshkopi 3 deri në 7°C. Tiranë 5 deri në 11°C. Durrës 7 deri në 12°C. Kavaj 8 deri në 12°C. Elbasan 4 deri në 11°C. Berat 4 deri në 10°C. Korçë -1 deri në 5°C. Vlorë 7 deri në 12°C. Gjirokastër 2 deri në 11°C dhe Sarand 4 deri në 10°C. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot me vranësira dhe me diell pothuajse në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -4°C, ndërsa ajo maksimale do të jetë 5°C.
ERA do të ofrojë në drejtimin juklindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të vijojnë si më poshtë: Mitrovicë minus 2 deri në 4 gradë Celsius, Podojev minus 2 deri në 3 gradë, Skënderaj minus 4 deri në 5 gradë, Pej minus 1 deri në 5 gradë, Prishtin minus 2 deri në 4 gradë, Gjakov 0 deri në 8 gradë, Malishev minus 2 deri në 6 gradë, Gjilan minus 3 deri në 6 gradë, Ferizaj minus 1 deri në 6 gradë, Kaçanik minus 2 deri në 4 gradë dhe Prizren minus 1 deri në 6 gradë Celsius. Ndëruar të rishikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për mundjen tuaj. Bashkë takohemi në edicione të tjera. Kalofshi të mirë.